Mandej ke fillu vet, je marr me veten, po, mandej kom shku kom puni traj kom bu kurse online shumë meditimet, kom puni trajnim nxitër për mësuesit jogës, se kom praktiku yoga prej disa vite në shpe kështu. Masa kom bu po. Kom bu jam trajnu 200 orë si mësuese vinyasa yoga. Edhe tani kom pas fëmijë të lindje, kom pas ndërprerje, po kum praktikon. Shpe, po e kom ditë që është diçka që du me bo. Që to sa na mësimit që i kom, du mi nda me tjerë, se që ajo sa edhe kur i kom të regu, gjëra tjerë më ka bo mundi ma mirë, ma dëbeshme, tjetër në frekuencë. Okay. Edhe ka në momenti që mas një ritri që kom bo në Turqi, thjesht kom kuptu ma shumë për vetën, kom fillu ma shumë me u lidhë, me ndjesit, me intuitën, me ndi ma shumë edhe energjit të tjerve. E ma tani kom taku një shoqe që jemi, kemi qenë me një frekuencë, e ka bot njëtë në punë dhe kemi vendos me bashkë me Enedën me kriju Reconnect. Ok, a mund është më në tregu qka është Reconnect, qka është koncepti Reconnect, edhe pse është i rëndësishëm për botën e sotme, për këtë ritmin e shpejtë jetës tonë, pse mendonë se na duhet një rilidhje? Reconnect është, në Reconnect ofrojmë praktika shpirtërore, do më do spirituale si yoga, meditimi, trajnim si mentore shpirtërore, prekje terapeutike, energji shëruse, që është reiki, për shembull që njihet më shumë, por ne e praktikojmë simra, që është një metodë nga Rumania. Edhe disa tjera si mindfulness, që janë meditimi, metoda të ndryshme, është tepër e nevojshme në këtë kohë që është tepër dinamike, që na ka mbulu krejt teknologjia. Që s'kemi ko për asë jo, për vetën, asë për asë gjë. Ka balans në jetë, ma shumë njerës krejtë fokusu në punë, nuk janë në harmoni, me mendjen, me trupin, me shpirtin, mend të shpërndoa me gjithë ka. Po, ideja është që, fakt nuk është tash, po problema është që krejtë kjo shkëputje prej vetës, fillon shumë herët si fëmi, po ma vonë, kur të rritemi, fillojmë gjatë jetës, gjatë ngjarjeve që na ndodhin, me pa që diçka nuk është në rregull. Veprimet që pi bojmë nuk janë të na bu mirë. E problemi është prej traumave, prej gjanave që i kemi bu si fmi, mënyrën që jemi ri, që jemi eduku, për shkak të frikave që i kemi kriju në ndërdia si fmi. Ajo është për shkak frikave të ndryshme. Frika prej gjykimit, frika prej refuzimit, frika prej dështimit, prej kritikës, shumë frika të ndryshme, po ma e madhe me të që është frika e gjykimit. Ajo se qysh të tjerët na shohin, na përcjellin, po. Se na jena qenje sociale, kemi nevojë që me qenë pranume dhe të përkasim. E tash kur të tjerët, kur bojmë ndonjë sjellje, ndonjë veprim, ndonjë diçka që është autentike, e kemi frikën që ndoshta mos po na gjykojnë të tjerë. Kjo kështu kanë filluar tani me bocanat që ju përshtatën të tjerëve, edhe me shkëput, mu shkëput prej vetës, me kriju një identitet falso, që një, pranohet nga shoqëria. Po, një ego, ose ego, që nuk jete, po është një vete falso. Do më thonë që ndoshta është ma e mirë konsiderohet normale, ose pranohet në rreth, ose shoqëri, ku rrit, në familje, ku rrit është. E tani kur të rritemi, kemi njës, e shojmë që një ndoshta jemi të bu një punë që nuk na pëlqen, po ndoshta që kanë thonë familje, ose kemi bu një vepër që ndoshta s'kishe dashtë me bu, po kemi ndu që ajo është ma pranushme në atë kohë. E ashtu fillon, mendoj që për qatave kemi bu Reconnect, që me njës me shku të fëmija i mbrëmshëm, fëmija i mbrëmshëm do të vetja jote, ta të kujtime, edhe mi riprogramu. Okay. Që me kriju një vete autentike. Me rëkthy të vetja autentike. Mi ndje krejt që ato emocione me i vëzhgu edhe njëherë. Dhe me kona aty për vetën, se ndoshta në atë kohë edhe je ndisë ke pas frikë, po mi thonë vetë që unë jënë këtë, ti mund është me bo, është së kur një bisedë me fëmijën të mbrashëm. Kjo është gjoja që kryesore që mundohem me bo gjatë punës me energy healing, energy shëruse, ose në meditim, mundohem me shku në ndërdje të ato kujtime që na kanë shkëput prej vetës. A shkojnë letë klientët? A e pranojnë? Jo.
është tepër e vështirë, edhe ndihem shumë keq kur i shoh që janë aq të bllokuar. Mhm. Në çaj shumë aq shumë i kanë shtyp emocionet që të thotë jo mirë. Jo mirë, okay. Hiç nuk as nuk i kujtohet, as ajo është mbash në asë moment të shoj që është vërtet është keq. Mm-hmm. Kur s'mundet me çaj, kur s'mundet asnjë emocion me ndje. Okej. Okay. Është mendoj është një bllokim, tamam, bllokim total. Okej, okay. Një shtypje çaj po, e madhe. E tani shkoj ndal ngadalë në përsesh me biseda. Okej. Okay. Që shkon pak më gjatë. Po.